Maturanti 74 vjeçar Skënder Cenaj doli të merrte diplomën e maturës pasi ka kaluar me sukses provimin e gjuhës së huaj. Nga rezultatet e publikuara, 74 vjeçari është vlerësuar me notën 7 në tentativën e tij të dytë për gjuhën e huaj. Maturanti më i veçantë për këtë vit ishte shprehur ditën e provimit se ishte i bindur se këtë herë do të merrte notën 6, por duket se i kaloi pritshmëritë. Aksidenti në Rini në hidrocentralin e Fierzës i mori pjesërisht shikimin dhe u bë pengesa e parë për vazhdimin e shkollimit mes shumë vështirësive ekonomike. Mirëpo kur ishte 64 vjeç, ju rikthye mësimit në shkollën profesionale në Kamës, por mosha nuk e favorizoi në provimet e maturës. Në atë kohë, anglishtja e sfidoi me rezultat jo kalues që Skënderi beson se nuk do të jetë i tillë në përpjekjen e tanishme të dytë për të dhënë provimin. Ndodh se nuk i ka shpëtuar syve kurioztare ndonjëherë paragjykues. Me thënë të drejtën, mësuesit dhe sekretarja më kanë pritur shumë mirë. Nxënësit menduan se isha profesor, u shpreh ai. Ëndra e Skënderit për t'u arsimuar është bërë e mundur edhe fal për krahjes së familjarëve. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.